Po, Se kur të pash shumë po ti më ke lexu menjen mua apo çfarë më se na di. Po që të veshi ajo? Mos bërtit. Nuk e di që të veshi. Po. Thash. Një rrugë e dy punë, se nuk vetë jam siklet. Se. Kjo nas. Ja. Thash, se i kam dhënë të byzylykun tim, ka dhënë të vetën, veç të gërmoj rraqet, ti vje byzylykun dhe të natës. Po. Të bëj aty, bëj fjalimin. Gimbal duke do vish në shtëpi. Shumë mirë do bësh. Provoj. Po Se ajo ka sikletin, a? Ti e byzylykun? Do të kisha thënë unas, po s'e vlen, të t'jap një unas tim. Mos gja kështu. Ka ba se i bie me e dhënë me e marrë prapë. Po përveç asaj, Brikena është dhe me qime në.